Ministri Bujësis Edmond Panariti ka urdhruar fillimin e lëvizës të kontroluar të baktive të imta nga ferma drejt thertoreve. Pas urdhrave për ndalimin e lëvizës të tyre, Panariti ka lejuar shblokimin e kësaj situate. Ministri ka vendosu të lehtësoj masët blokuese pas përmirësimit të treguese epidemiologjik të sëmundjes dermatoza nodulare dhe konsolidimit të imunitetit vaksinal. Si pas urdhrit, lejojt lëvizja dhenve dhe edhive drejt thertoreve, por në mënyrë të kontroluar.